ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. داش اوف ليزر مسیم نے کلور پرمندا دسا شیا تو کیا میت تصیلات کندور دو دوازدو ان شاء الله تعالى من يشي تيتت كاميتت اتسيلا كندودر محمد صلى الله عليه وسلم كترغوني حديث س دوتين كوها كور نوك دوت يپت ما جزيه ني تاكس چ يو مسلمانت بانور تو شتيتت اسلام يا يپني شتيتت اسلام kundrejt në nështrimin dhe i shtetit islam dhe mbrojtjes që u jepte atyre shtetit islam. Muhammedi sallallahu aleyhi vësallam ka thënë në hadithën e transmituar nga Abi Hurajra radhiyallahu anhu, menat il Iraku dirhamaha wa kafizaha wa menat il Shamu muddaha ودينارها ومنعت مصر إردبها ودينارها وعدتم من حيث بدأتم تدفين قوها كور بنورة إراكت نقضة يابن دتريمت بارة دينارت dhe paret e dërhemit, më falni, dërhemi është pare argjenti, dhe sasin e drithit që e jepnin ata. Një mas e cila matej me kafiz, si kurse përmendu këtë hadith. Edhe banorët e Shamit thot nuk do të japin detyrimet, edhe banorët e Egjiptit nuk do të japin detyrimet. Për kur flet kjo kohë? Për kur flet ky hadith? Dietarët kanë thënë se ky hadith flet për kohën kur shafirat do të pushtojnë vendet islame dhe krishterët, istarët e librit, nuk kanë për të dhënë xhizje, nuk do të paguajnë xhizje, nuk do të paguajnë detyrimet ndaj muslimanëve. Dhe në fakt kjo kuptohet edhe nga një hadith tjetër i profetit sallallahu alaihi wasallam, në cilin ka përmendur se po afron koha kur jo muslimanët qafirët nuk kanë për t'ua paguar xhizjen muslimanëve. Than, nga vjen kjo i dërguar i Zotit? Ka thënë për shkak të huajve. Nëse në kohën tonë kur nuk ekziston khilafeti, kjo çështje është edhe më e qartë. Tashmë jo muslimanët nuk paguajnë më xhizjen shtetit islam, madje kanë ngritur krye, janë pakica në përvendet islame, por pakica të privilegjuara, të cilët kanë të drejta edhe më shumë se sa muslimanët. Pra kjo është një prej shenjave për cilën na ka lajmëruar profeti sallallahu alaihi wasallam, dhe sot ne e vërejmë realitet. Nuk paguhet xhizja, mungon shteti islam. Ka disa shenja të kiametit të cilat kanë ndodhur, po vazhdojnë që të ndodhin. Ka edhe shenja kiametit të cilat kanë ndodhur dhe përsëritet pastaj shfaqja e tyre. Për shembull,
Profeti sallallahu alaihi wasallam na ka lajmëruar për shqirime që do të bëheshin. Dhe janë bërë shqirime siç ka lajmëruar profeti sallallahu alaihi wasallam, por pritet që të bëhen dhe shqirime të tjera. Për cilët na ka lajmëruar profeti sallallahu alaihi wasallam. Nafi' ibn Utba tregon se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Taghzuna jazirata al-arabi fiyaftahuha Allah." ثم تغزون فارس فيفتحها الله ثم تغزون الروم فيفتحها الله ثم تغزون الدجال فيفتحه الله Do të vinë koha kur ju do të shironi gatishullin arabik. Kjo është realizuar. E shiruan muslimanët të gjithë gatishullin arabik. Pastaj thot profeti, do të vinë koha kur ju do të luftoni perandorin persa dhe Allah do të amunsoj të qlironi. Dhe në fakt muslimanët e rëzuan për andrine persianve në kohën e Umar ibn Khattabit radhiyallahu anhu, dhe pastaj u finalizua qlirimi gjitha viseve të Persis në kohën e Uthman ibn Affanit radhiyallahu anhu. Pra është një qlirim të cilën Allahu lartuar o bëri të mundër muslimanve. Pastaj thot do të luftoni Romën, dhe më thënë shtetin e perandorin e Bizantëve, dhe Allahu i lartuar ka për të dhënë fitoren. Dhe në fakt muslimanët arritën që të fitojnë betejat me romakët, me perandorin e Bizantëve, çliruan Shamin prej tyre, Palestinën, Egjiptin, edhe viset të tjera, dhe perandorin e Bizantëve pastaj e shembën në Konstantinopoj me qirimin që bëri Muhammed el Fatih, një qirim ky për cilin do të flasë edhe pak më pas. Prandaj këto shenja siç e përmenda janë shenja të cilat kanë ndodhur, përsëriten dhe pritet që të bëhen dhe qirime të tjera. Adi ibn Hatem radhiyallahu anhu ka treguar se ishte ke profeti sallallahu alaihi wasallam dhe vjen një burrë dhe ankohet prej varfëris madhe. Vjen një tjetër dhe ankohet prej pasiguris, thot, kaçakët, banditët në plaçkisin. Profetis sallallahu alaihi wasallam i drejtohet Adijit dhe thot, do të vinë një koha kur ka për dalë udhëtarja prej Hirës, prej Irakut, edhe do të mrim në Mek edhe do tjetë vendi i sigurt dhe nuk ka për të patur frikë veca Allahun dhe ujkun se mos i grabiz baktit. Thash, thot Adin vetën time, po kaçakët e fisit toj të cilët me plaçkitjet e tyre kanë ndezur vendin, ku do shkojnë? Si është e mundur që të shuhen këta bandit, ta kanë kaçak të cilët ndodhen vendet ndryshme? Kishe pasiguri dhe destabilitet të madhë në atë kohë. Pastaj tha profeti sallallahu alaihi wasallam, tha, do të vinë koha kur ju do të çlironi Persin, edhe perandorinë e Bizantëve, dhe thesaret e tyre do të shpenzojnë në rrugë të Allahut të lartësuar. Dhe do të vinë koha kur njerëzit do të bëhen aq të pasur dhe do të ketë aq shumë bollëk, sa që njeriu do të xjerrë një dorë me parë ari, me ar, edhe nuk gjen njerëj që ta pranojë prej tij. Thot Adi radhiyallahu anhu, thot, u realizua, thot, e para, udhëtarja dhe udhëtarët kanë udhëtuar në kushte sigurie, nga Iraku për në Mekë, u vendos siguria dhe qetësia. Edhe e dyta u realizua, thot, kam qenë prej atyre që morën pjesë në çlirimin e Persis, dhe thot, kush do ketë jetë për jush, ka me vërejtur dhe të tretën, kur të ketë bollëk të madhë dhe njeriu do të mundohet për të gjetur kush të pranoj për ti sadakan. Ky është kuptimi hadithit. Ebu Hurejra radhiyallahu anhu ka të reguar se Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam ka thënë, idha heleke Kisra, fela Kisra ba'da, wa idha heleke Kajsaru, fela Kajsara ba'da, wala tunfiqanna kunuzahuma fi sabilillah. Ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, kush katrohet perandoria e persëve dhe të bjer Kisra ishte titulli i perandorit të persianëve. Ka thënë nuk do të ketë më perandori persiane. Dhe kur të bjer perandoria
kur shkatrohet perandoria e Bizantëve, nuk ka për të ngritur, kur të shkatrohet bjerë Kajsari, nuk ka për të ngritur ma, nuk do të ketë më Kajsar pas ti. Dhe thot se saret e tyre ju keni me ishpenzuar në rrugën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra këto janë shqirime për cilat në ka të reguar i dërguar e Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe janë realitet. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka të reguar se shqirimet muslimonit do t'i bëjnë në më shumë në drejtim të lindjes dhe në drejtim të perëndimit. Thaubani radhiyallahu anhu ka të reguar se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë inna Allahe zawa li el arda fa uritu me shariqaha wa me gharibaha wa inna umulka ummeti se jeblugu ma zuje li minha. Profeti sallallahu alaihi wasallam thot Allahu lartuar ma mundsoj ma grumloj tokën dhe mundsoj që ti shoh skajet lindje dhe perëndimet e saj dhe pushteti i ummetit tim, thot profeti sallallahu alaihi wasallam, ka për të ushtri në të gjitha ato vende cilat mi paraqiti Allahu subhanahu wa ta'ala. Kjo që përmend Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith është realizuar. Zgjerimi më i madh i shtetit islam, i pushtetit muslimanve, shtrirja më e madhe e islamit dhe muslimanve ka qenë drejtim të lindjes së gadishullit arabik dhe në drejtim të perëndimit nisur nga gadishulli arabik. Profeti sallallahu alaihi wasallam na ka lajmëruar në hadith dhe për një luftë që muslimanët do të zhvillonin në Hindi dhe një luftë tjetër që do ta zhvillojnë në kohën e Isa ibn Maryam me në krye me Isain alayhi salam. Ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam isabatan min ummati ahrazahum Allahu min an-nar isabatan taghzu al-Hind wa isabatan takunu ma Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam. Thot dy grupe për ummetin tim Allahu lartuar i ruan i shpëton nga zjarri i xhehenemit. Një grup që lufton në Hindi për të bërë shlirimin në Hindi, dhe një grup tjetër që do t'jenë me Isain të birën e Mërjemës alehi salatu wassalam. Muslimanët ka zhvilluar luft në Hindi, ndërsa Isa alehi salatu wassalam ka për të zbritu në kohën e fundit, edhe do t'ketë një grup muslimanësh. E këta janë ndër njerëzit më të mirë, se që kuptohet nga hadithi profetit sallallahu alehi wassalam. Profeti ynë sallallahu alaihi wasallam ne ka lajmëruar edhe për shlirimin e Konstantinopolis, Stambolli i sotëm, të cilën e kanë pas në dorë krishterët dhe Allahu i lartuar u mundsoi që ta shlironin muslimanët. I dërguari Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka lajmëruar për shlirimin e tij. Dhe u realizua ajo që kishte thënë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Një burr ka pyetur Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu. I thot, në atë koha nuk ishe shliru Stambolli, Konstantinopolja, kuptohet. Dhe i thot, cili për dy vendeve ka për të shliruar i pari? Konstantinopolja apo Roma? Do ishen dy qendrat e krishterimit. Abdullah ibn Amr kërkon një sunduk, nxori një shkres, një letër prej ati sundukut, ku kishe të shkruajtur hadithe. Dhe thot, një burë thot e pyeti profetin se cili për dy qyteteve dhe ne po shkrunim, do të shiroj i pari për dy vendeve, Konstantinopolja apo Roma. Dhe profetit sallallahu alaihi wasallam tha që e para do të shlirohej Konstantinopolja, Stambolli i sotëm, ka thënë Medinetu Hirakl, qyteti i Hiraklit, dhe qyteti i Hiraklit është Konstantinopolja. Atëherë nga ky hadith, pra të dashur vëllezër, profeti kuptohet se do të shlirohej Konstantinopolja. Dhe është realizuar kjo gjë, siç e ka përmendur profeti sallallahu alaihi wasallam. Pritet edhe shlirimi tjetër, shlirimi i Romës, një shlirim që e ka treguar profeti sallallahu alaihi wasallam dhe ka për të realizuar në kohën e fundit. Profeti sallallahu alaihi wasallam na ka dhënë myshden hadith se
do të vazhdojnë muslimanët të bëjnë shlirime, do të shtrihet islami në tokë dhe nuk do të mbetet vend e shtëpi ku nuk do të hyjnë islami. Pra do të mëkamben muslimanët në tokë, do të kthehet khilafeti, edhe do të vazhdojnë muslimanët shlirimet, se gjithçka në dorë të Allahut dhe Allahu i lartuar rrotullon punët dhe ka mendodhur diçka e tillë. Hadithi sakt thot: La yablughanna hadha al-amru ma balagha al-layl wa an-nahar wa la yatruku Allahu bayta wabrin wa la madarin illa adkhalahu Allahu hadha al-amra bi'izzi 'azizin aw dhulli dhalilin 'izzan yu'izzu Allahu bihi al-islam wa dhullan yudhillu Allahu bihi al-kufra. Ka për të arritur, thot, kjo fe aty ku ka arrin dita dhe nata dhe nuk ka për të mbetur shtëpi ku nuk do të hyjë në islami, nuk do të mbetë shtëpi qerpiqi dhe as çadër që ndërtohet në përshkretira, në përmale, ndërtojnë nomadët, shtektarët, çadra, tenda, prej lukure, ka thënë nuk ka për të mbetur as një shtëpi dhe as një çadër ku nuk ka për të hyjë islami. Shtrirja dhe përhapja e islamit do të jetë krenari me cilën Allahu ngre fenë e tij dhe i ngre muslimanët, dhe do të jetë poshtrim për kufrin dhe për qafirat. Profeti ynë sallallahu alaihi wasallam atëherë ka treguar se do të shtrihet, do të përhapet islami. Meti, se ne mendojmë mirë për Zotin ton dhe Allahu lartësuar nuk mund të lejoj që e pavërteta, që paturpësia, që moralet e ulta, që idhujtaria, shirku dhe kufri të kenë dominancë të përhershme. Kjo nuk i shkon madhërisë Allahut. Kjo nuk shkon me urtësitë e Zotit, po Allahu subhanahu wa taala e ka bërë ligj që njerë kanë pushtetin musliman, njerë kanë qafirat. Dhe njerë i fitojnë betejat musliman dhe ka raste që i fitojnë qafirat. Edhe shteti islam ngrihet edhe mund bjerë, mund të rëzohet. Pejgamberët në fillimet e thirrjes së tyre kanë jetuar në zgjedhjen e qafirave. Janë shtypur, ka pejgamberë që janë vrarë. Po ma në fund kanë triumfuar, edhe i meti jonë po vunë se do kalitet, do edukohet, që të bëhet i aftë për të udhëhequr botën e për të përhapur islamin kudo. Se imaginoni, një njeri që ka vujt, është ma i aftë për të menaxhuar jetën, se sa një tjetër që ka, është ka jetuar që në veçli, e kështu me radesa është rritur në kushte luksi. Ky ka ma pak mundësi dhe aftësi për të menaxhuar jetën dhe për të përballur me situata të vështira. Apo jo? Edhe ummeti jon po kalitet. Do kaliten musliman, do të edukohen, do bëhen adhurues të pastër të Allahut subhanahu wa taala, se arsye pse na hoqi Allahu pushtetin dhe lëshoi qafirat mbi ummetin islam, mbi muslimant, është se muslimant u larguan nga feja Allahut, u dhan pas dynjas, u dhan pas qefeve, filluan me adhuru dynjan. Si që sjarohet pak më pas, isha Allahu ta'ala, në që hadithe që elusë Allahun të ma e lehtësojnë që ti përmendim sonde. Dhe Allahu subhanahu wa ta'ala u ahu që pushtetit muslimanve. Se qëfar nukon Allahu për njerëzve adhurimin? Muslimat nuk për e boni si që duhet adhurimin për Allahun. Dhe Allahu ahu që pushtetin që të pastrohen shpirtat e muslimanve dhe në kusht e vujtje të bëhen adhurues të pastër. Nuk mund e që njerëzit bëheshin adhurues të përsosur nëse nuk do kishe vujtje. Për ne Zotin e ka sjem këtë dynjo dhe për ne ka vonë vujtje më këtë botë. Se ashtu Allahu i lartuar mund t'i krijon të njerëzit në një vend ku s'ka vujtje. Mirë po Allahu ne ka krijuar që ne t'i bëjmë adhurimin. Dhe në këtë botë ka vënë dhe kushtet e nevojshme për të realizuar robria e pastër ndaj Allahut. Adhurimi i plot dhe i shëndetshëm ndaj Allahut. Dhe i realizohen kushtet tila. Dhe musliman duke qenë në zgjedhjen e tjerve, do kaliten, do edukohen, do pastrohen. E masit edukohen, kaliten dhe të pastrohen, edhe të bëhen të aftë për të udhëhequr dhe të mos aken menin ke pushteti, po të jenë si shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që edhe pse u erdhën thesaret dhe pastrurit në dorë, ata i shpenzohen rrugë Zotit. Dhe ata i kishin menin vetëm e bëhë gjihad, dhe vetëm e sakrifikuar me ngritur fen e Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe nuk e kishin
dynjon zemrat e tyre. Prandaj u dha ndihmë Allahun subhanahu wa taala. Pra ka për të realizuar kjo që e përmend profeti sallallahu alaihi wasallam. Ebu Hurajra radhiyallahu anhu na ka treguar për një betejë tjetër që në fakt është parë para disa shekuish. Ka thënë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, la taqumu sa'atu hatta tuqatilu at-turk. Sigharu al-a'yuni, humru al-wujuhi, dhulfu al-unufi, ka anna wujuhahum al-mijanu al-mutraqa. ولا تقوم الساعه حتى تقاتل قوما ينتعلون نعال الشعر. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam, nuk ka për të bëu kiameti derisa të luftoni me turqët. Nuk është fjala për ta turqët që banojnë në Turqi, po është fjala për mongolët, për tatarët, për mongolianët dhe popujt që kanë qenë në ato vendet e tyre në Azin Lindore apo në një pjesë të Azisë qendrore. Dhe profeti sallallahu alejhi wasallam ka përmendur tiparet e tyre, njerëz me sy të vegjël, me hund të shtypur, me fytyrë të kuqe. Fytyrat i kanë si mburojat me të cilat mbrohej dikur luftëtari në luftë, për nga rrumullaksia, lëkura e trash e fytyrës dhe ngjyra e lëkurës e fytyrës. Dhe derisa të luftoni thot me një popull të cilët domethënë do të kenë opinga prej lëkurë dhije. Faktikisht kjo që ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam në këtë hadith është bërë realitet, është realizuar. Muslimanët janë luftuar nga mongolët, tatarët. Mongolët kanë pushtuar viset islame deri në Sham, kanë vrarë miliona musliman, kanë përmbysur dhe rënuan shtetin e Abbasidëve. Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala thot muslimanët, ky hadith thot është përmbushur. Muslimanët thot prej një farkohe ka luftuar me tatarët e mongolët dhe sot thot ka luftra me ta dhe lusim Allahun subhanahu wa taala që t'i ndihmoj muslimanët dhe t'u jap fitoren kundër tyre. Ky është me kuptimin e fjalë komenti që ka bër Imam an-Nawawi. Pra vërehet qartë se Imam an-Nawawi ka qenë njëri prej atyre dietarëve që kanë përjetuar momentet kur muslimanët kanë zhvilluar luftën me tatarët, me mongolët, dhe në këtë mënyrë është përmbushur dhe një nga profecitë e profetit sallallahu alaihi wasallam, lajmet që ka dhënë profeti sallallahu alaihi wasallam për një nga betejat që do të ndodhin në kohën e fundit, pra më pas. Profeti ynë sallallahu alaihi wasallam na ka lajmëruar gjithashtu në hadith se do të dalin gënjeshtarë që do të pretendojnë se janë profet dhe do të mashtrojnë njerëz. Ebu Hurajra radhiyallahu anhu ka treguar se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë la taqumu sa'atu hatta yub'atha kadhabuna qaribun min 30 kulluhum yaz'umu annahu rasulullah. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam, nuk ka për të bëu kiameti derisa të shfaqen afërsisht 30 gënjeshtar që pretendojnë se janë profet. Dhe në fakt janë shfaqur mjaft të tillë. Në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam doli Musailama al-Kadhdhab dhe u vra në kohën e halifatit të Ebu Bekr Siddiqut radhiyallahu anhu. Është shfaqur al-Aswad al-Ansi, al-Ansi kedhalik, gjithashtu ka dalë dhe ka pretenduar se ishte profet edhe një fallxore, Sejahu. Pastaj nga një kohë në tjetër kanë dalë njerëz të tillë, të cilët kanë pretenduar se janë profet, po i ka shkatruar Allahu subhanahu wa taala. Profeti ynë sallallahu alaihi wasallam na ka folur edhe për trazirat, që do shfaqen trazira. Një herë profeti sallallahu alaihi wasallam dhe ka paralajmëruar që më ruajtur prej trazirave.
ka ligjëruar, u ka treguar njerëzve trazirat, luftrat, në mënyrë që njerëzit ruhen prej tyre. Një sahabi që quhet Amr ibn Akhtab, ka treguar se njëherë profeti sallallahu alaihi wasallam kishte falë namazin e sabahut, ishte ngjitur në minber dhe kishte treguar trazirat që do të ndodhin fitnet deri në namazin e drekës. Pastaj kishte zbrit nga minberi, kishte falë namazin e drekës, është ngjitur profesorin minber dhe ka treguar derisa vjen namazi i ikindis. Pastaj zbret profesorin nga minberi, falë namazin e ikindis, ngjitet në minber dhe vazhdoi të tregonte njerëzve derisa perëndoi dielli. Ka thënë sahabiu, pastaj nuk kalon gjën që ka përndodhur, vetë sa e ka treguar prej trazirave kuptohet. Thot, dhe ma diturit për nesh janë ata që arritën me majt men ma shumë për ngjarjeve të tjela. Ndoshta dhe Hudhejfet ibn al-Yemen, radhiyallahu anhu, na sjell diçka të përafërt. Thot, njëherë profeti është çuar dhe ka ligjëruar, thot, para nesh, edhe në ka të folur rreth fitneve të trazirëve, kjo është kuptimi i hadithit, thot. Thot, ka për neshë, kanë majtu me ngjarë dhe ka që i kanë harruar. Thot, ka gjarë, thot, të cilat, thot, i kemi harruar. Por kur ndodhen, thot, na kujtohen që na i ka të regu profetit sallallahu alaihi wasallam. Një dhoj, thot, si ndodh me një person që, për shembull, e ka pas taku një person, e ka pa, edhe pas ta e ka harruar. Kur takohet me ta, pas një kohë, i kujtohet që të filani, jam takuar me ta, e kam pa, kam folur me ta. Po kështu thot edhe ne thot na trego, na kujtohen ngjarjet dhe gjërat për cilat na ka treguar i dërguar i Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Profeti na ka nxitur që të bëjmë punë të mira për shpëtuar prej trazirave. Badiru bil a'mali, fitanun ka qita'i lejlil mudhlim. يصبح الرجل فيها مؤمنا ويمسي كافرا ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا يبيع دينه بعرض من الدنيا قليل ثوت محمد صلى الله عليه وسلم زيتوني نفبريم نبون وتميرا سبسا دوفين فتنة رزيرا سي بيسة ارتة ناتس قضيهت نيريو بسمتار ذا نجروست يو بسمتار ذا نجروست بسمتار اقضيهت يو بسمتار اشت فين me pak plaçk apo kënaqësi të kësaj bote. Ndër fitnet që për cilat na ka treguar apo gjërat cilat na i ka treguar profeti sallallahu alaihi wasallam, është hadithi e Enesit radhiyallahu anhu i cili thot: "In se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Inna min ashratis sa'ati an yurfa'a al-ilmu wa yakthura al-jahlu wa yakthura az-zina wa yushraba al-khamru" ويقل الرجال ويكثر النساء حتى يكون لخمسين امرأة القيم الواحد كثن محمد صلى الله عليه وسلم برشافت كميتت دو تيت شواريا ديتوريس دو تمنغوي ديتوريا دو تبرهابت با ديتوريا دو تبرهابت اموراليتيتي دو تكونسوموهن مشوميت سبيه دهسة do shtohet numri burrave, më falni, do paksohet numri burrave dhe do shtohet numri i grave. Ai sa 50 gra kanë me pas vetëm një kujdestar, një burr që kujdeset për to. Të gjitha gjërat që përmenden në këtë hadith janë plotësuar, domethënë janë ekzistuese. Dhe ndoshta do të përsëriten edhe më pas me përjashtim të paksimit të numrit burrave dhe shtimit të numrit të grave, diçka që pritet të ndodhë më pas. Ndonse ka një farë luhatje, por do të vinë koha kur numri grave do të rritet shumë dhe numri burrave ka më u paksu shumë. Mbase edhe në të kaluar ka ndodhur diçka e tillë, luftrat kanë bluar shumë burrë dhe kanë mbetur shumë gra, por në kohën e fundit kjo gjë do të jetë dhe më e theksuar. Atëherë mungesa e diturisë, për shembull në Shqipëri, para regjimit komunist nuk ishte hoxhollar suneti, ndoshta vetëm njerëz të rrallë. Pllakosi, padituria, bidati dhe përfytyrimet e këqija, të gabuara dhe beshtytnit.
Masi ra regjimi komunist përsëri nuk ishte dituri fetare dhe vin vëllezërit muslimanë nga Arabia, hoxhëllar nga Arabia që na mësojnë neve fenë e pastër. Padituria ekziston tek shumica e popullit ton, përveç atyre që vinë xhami, të cilët pak nga pak janë duke mësuar fenë Allahut subhanahu wa taala. Imoraliteti. Jemi dëshmitar të këtij realiteti të hidhshëm, por shtohet imoraliteti. Vendin ton po shtohet imoraliteti si asnjëherë më parë. Po marrin njerëzit huqjet e evropianëve, edhe po zhyten në imoralitet përveç atyre që i ka mëshiruar Allahu subhanahu wa ta'ala. Konsumimi i pijeve dehese me shumicë. Janë përhapur shumë klubet e alkoolit, janë përhapur shumë pije dehese dhe ky është një realitet i hidhshëm ekzistues i cili vërehet qartë. Po përmendim tani disa nga trazirat cilat i ka përmendur Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe që kanë dalë, janë shfaqur. Vrasja e khalifit të drejtë Uthman ibn Affanit radhiyallahu anhu. Profeti sallallahu alaihi wasallam kishte informuar për diçka të tillë. Disa ditë profeti e ka dhënë të qartë në fjalë që Uthmani do të vritej. Domthonë jepi lajmin e gëzueshëm për xhenet, ka thënë një hadith, krahas një belaje, një fatkeqësie që ka për Tiranë. Në një hadith përmendet hadithi saktë në Sahihun Buhari, që Umar ibn Khattab ka pyetur, cili për ju e mban mend hadithin e pejgamberit që flet për fitnet, trazirat. Edhe në fundin e hadithit përmendet se Hudhaifi i ka thënë Umerit radhiyallahu anhu, o i pari muslimanve, duneke bejneke o bejneha babun mughlaqun. Tha, o i pari muslimanve, o prisi muslimanve, është një derë e mbyllur, që ty nuk të kap koha të razirave. Tha, ajo dera do të thyhet, tha Umeri radhiyallahu anhu, apo do të hapet, tha, ka për të thyër. Atëherë Umeri radhiyallahu anhu, tha, nëse thyhet dera, nuk mbyllet më tha kur. Dhe u vra Umeri, e mori khilafetin Uthmani radhiyallahu anhu, edhe Uthmani radhiyallahu anhu e rrethuan dhe e vran, dhe ky hadith aludon pra për trazirat. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka treguar në një hadith tjetër, domethënë për trazirat që do të shkaktoheshin mas 35 vitesh. Ka thënë të duru rahal islami ba'de 35. Edhe pastaj ka përmendur në fundin e hadithit profeti sallallahu alaihi wasallam se nëse do të ketë një ngritje, thot, të ummetit, të muslimanve, dhe do të kenë pushtet, thot, kjo ka përqen, ka përqen, thot, 70 vite, apo 75 vite. Dhe kjo periudha është periudha e udhëheqjes umavive. Profeti sallallahu alaihi wasallam në një hadith tjetër ka folur edhe për betejën e zhvilluar mes kampit Aliut radhiyallahu anhu dhe kampit të Muawijes radhiyallahu anhu. Të dyja grupet dolën luftë me interpretim. U bë një luftë e madhe dhe ashpër, alhamdulillah. Yahdikum Allahu subhanahu wa taala. La taqumu sa'atu hatta taqtatila fi'atani 'azimatani min al-muslimina takunu baynahuma maqtalatun 'azima da'wahuma wahida aw da'watuhuma wahida. Ka than Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, nuk ka për të bëu kiameti derisa dy kampe muslimanësh të luftojnë kundra njëra tjetrës. Dy kampet më dha i ka quajtur të dyja grupet musliman. Do të bëhet një luftë e madhe, thot, mes tyre. Do të ketë vrasje shumë dhe thot thirrja e tyre është e njëjtë.
Profeti na ka treguar në hadith dhe për fitnën e khavarijgjve, që do shfaqen khavarijgjët. Ka thënë Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, yakhruju fi akhir az-zaman qawmun ahdathu al-asnan sufaha'u al-ahlam yaquluna min qawli khayr al-bariyya yaqra'una al-qur'ana la yaqra'una al-qur'ana la yujawizu hanajirahum yamruquna min ad-din kama tamruqu as-sahmu min ar-ramiyya. Ka thënë profeti sallallahu alejhi wasallam, në kohën e fundit do dalin ca njerëz të rinë në mosh, mendje lehtë. Përmendin citatet më të mira. Domthonë citatet Kuranit dhe të hadithit. E lexojnë Kuranin, por Kurani nuk depërton në zemrat e tyre. Ata thotë do dalin prej feje, ashtu sikurse shigjeta që hyn tek gjahu dhe del prej tij. Shigjeta hyn gjahu dhe del, dhe nuk mbetet gjah në ta, nga shpejtësia e madhe hyn gjahu dhe del. Edhe këta e ka fjalën për khavarijët pra. Kjo fitne e madhe është faqur në fundin e kohës së sahabeve. Ali radhiyallahu anhu është ndeshur me khavarijët. Ushtria e sahabeve është ndeshur me ushtrinë e khavarijëve dhe i kanë shpartaluar. Por khavarijët janë shfaqur edhe më pas. Kanë bërë edhe një farë shteti, kanë mbledhur shumë njerëz mira njerëz. Por përsëri janë thyer. Janë thyer në kohën e Abdullah ibn Zubejrit radhiyallahu anhu, kanë pushtuar një pjesë të Nejdit, Bahreinin, kanë pushtuar ca vende në afërsi të Irakut apo një pjesë të Irakut, ndoshta një pjesë të Iranit, bën një shtet të madh me fjalë Ezariqat, ka qenë i pari tyre Nafi ibn al-Azraq. Dhe nisi Abdullah ibn Zubejr më shumë se një ushtri për shpartallimin e tyre, por ushtria e parë nisur nga Abdullah ibn Zubejr thyhet, edhe e dyta po, nuk e di kanë nisë treta apo jo. Pastaj e treta ose e katërta, arriti që t'i thyente me një farë taktike dhe dredhije që e përdori kjo udhëheqësi i ushtrisë muslimanëve të ehlisunetit flasim, dhe imposhtën khavarijët, u përhap frike madhe në Irak, se mund vinin të pushtonin në Irakun, por pastaj ndihmoj Allahu i lartësuar muslimanët dhe ushuan khavarijët. Khavarijët njerëz cilët bonin shumë i badet. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka treguar në hadith se ju do ta nënvlerësoni namazin tuaj para namazit të tyre dhe agjërimin tuaj para agjërimit të tyre. Dhe leximin tuaj të Kuranit para leximit të tyre. Lexojnë Kur'an, sjellin dhe citate të mira, citate nga Kurani dhe nga hadithi, ajsa kur i ngjon njeriu ta marrin mendjen. Se ka thonë pejgamberi, ja kulune min kauli khejri lberije, citatet mira, mirë po nuk i vënë në vendin e duhur dhe nuk i apin kuptimin e duhur, se nuk është kuptimi tyre me bojë qafja e muslimon dhe me dertë gjakun e muslimonve. Kjo është keq interpretim. Profeti ka përmendur një hadith tjetër se këta khavarijët dëmtojnë muslimon dhe jo qafjet e idhujtarët, ja këtulune ehlel islami o jedaune ehlel e uthenë. Në Sahihun e Muslimit përmendet se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, ata do të vrasin, do të lënë idhujtarët dhe do të vrasin muslimanët. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu ka përmendur, i ka parë, edhe ka thënë nuk kam parë njerëz që bënin ibadet më shumë se sa ata. U ishte trash lëkura, dhe që bënin shumë ibadet, ishte bënë si lëkura e këmbëve të deves nga ibadeti shumë që bënin në tokë. Mirë po u pëlqen dhe vetja, edhe e manin veten më të mirë se sa shokë të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Imaginonin kohën tonë, edhe në kohën tonë këtyre khavarijëve që bënë qafia muslimat dhe u derdhin gjakun, edhe këta e manin veten më të mirë se djetarët e ummetit, dhe i bënë qafia djetarët e ummetit, djetarët e ehlis sunetit.
Profeti sallallahu alejhi vesellem ka përshkruar xhavarizhit në hadith dhe ka paralajmëruar, madje profeti ka treguar se ata do të vazhdojnë të dalin. Sa herë që shuhet një brez prej tyre, kullama dhahara au kharaja minhum qarnun quti'a. Sa herë që del një brez prej tyre, shuhet, kputet dhe del pastaj një tjetër. Domethënë, kanë furi, dëshira është madhe. Keni parasysh atë ujin që del me presion të madh? Po kështu dhe dëshirat që kanë njerëzit e ekstremit, që njerëzit kanë dy kahe, ose anojnë nga tolerimi dhe lëshimi, ose anojnë nga ekstremi. Dhe e vërteta është mest. E xhavarixhët, njerëzit e ekstremit, kanë furi, dëshirash, dhe nuk i përmbajnë dot. E mbajnë veten më lart se musliman, madje arrin të bëjnë qafira musliman dhe të derdhin gjakun atyre. Allahu na ruajt. Mos më kapte e keqja. Edhe thashoj dërguar Allahut, inna kunna fi jahiliyatin wa sharrin, fa ja'ana Allahu bi hadha al-khair. Fa hal ba'da hadha al-khair min sharrin? Qala na'am. Qultu fa hal ba'da hadha al-shar min khair? Qala na'am wa fihi dakhlun. Qultu wa ma dakhluhu ya Rasul Allah? Kale unasun jestennune bi gajri hedji, au jehdune bi gajri hedji, ta alifu minhu më tunker. Tha shoj dërguar e Allahot, ne ishim në kohën e gjahilijes, periud gjahilijeti, padituria, periud të keqe, dhe Allahu subhanahu wa ta'ala në soldi këtë mirësi, Kuranin, hadithin, erdhët i mesneshme në mësu fejnë Allahot. Pas kësajt mija do të ketë keqe, po thë profeti sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo e keqja flet për ato trazirat, për ridden, për renegimin e njerëzve nga feja Allahu subhanahu wa taala, për dezertimin e shumë njerëzve në kohën e Abubekrit Siddiqut radhiyallahu anhu pas vdekjes Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Thash po pas kësaj të keqja do të ketë mirë, ka thënë po, por do të ketë paqartësi. Dhe pastaj profeti sallallahu alaihi wasallam shpjegoi se kush është ajo paqartësia që është karakteristika e kësaj periudhe mirësie, ka thënë njerëz që nuk u theqen sipas udhës time, sipas rrugës traditës time, shikon tek ata punë pranueshme, po edhe punë që bie ndesh me fen, punë të papranueshme. Thash po pas kësaj të mire, periudhe mirësie, a do të ketë keqe? Ka thënë po, profeti sallallahu alejhi wasallam, du'atun ala abwabi jahannam. Men e gjabëhum, ka dhefuhu fiha. Në thëmë profetës sallallahu alejhi wasallam, po, do të ketë ftues të cilët ndodhen tek portat e zjarët të gjehenemit, dhe kush e pranon thirin e këtyre ftuesve, ata e hedhin në zjarë, e qojnë zjarë në gjehenemit. Tha shu dërgure Allahut, me i përshkruaj këta ftues të këqi, këta prijës, që qojnë njëzit në humbje, ta njerëz që janë shembull i keq për njerëzit dhe i çojnë në zjarrin e xhehenemit. Profeti sallallahu alaihi wasallam tha: "Hum min jildatina wa yatakallamuna bi alsinatina." Tha: "Ata janë prej popullit ton dhe flasin gjuhën ton." Domethënë nga mesi i muslimanëve dhe flasin gjuhën ton. Thash, o i dërgurë Allahot, nëse unë e arrija të kohë, qëfar më këshilon? Tha, telzemu imamel muslimine vë gjemaatahum. Tha, shtërëngohu pas prisit muslimanve dhe gjematit tyre. Në mos u ndaj nga gjemati, nga prisit muslimanve. Thash, o i dërgurë Allahot, po nëse muslimanët në atë kohë nuk kanë prijes. Profetis sallallahu alaihi wasallam ka thënë, fa tezil tilke el firaka kullaha, walau en ta udda, bi asli shëgjëratin, hatta ju drikke lë mautu, o e në tala dhelik. Ka thënë, largohu për gjitha grupeve, klaneve, dhe i sa të të gjejvë dhe ekja, qoftë, edhe duke shtërnguar trungun e një peme, apo rënjit e një peme, në mënyrë që të gjejvë dhe ekja, edhe të tjesh në këtë gjenje. Pra largohu nga klanet, nga grupet, dhe më fësu përfshinë luftrat që zhvillohen ndërmjet tyre. Profeti sallallahu alaihi wasallam gjithashtu ka treguar në hadithin e Ibadhi ibn Sari radhiyallahu anhu, ka thënë
ka ardhë koha e zanit? Ha? Ka dhe 5-6 minuta, në rregull. Ka thënë, kush jeton për jush do të vrej shumë për çare mos marrveshje. Fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin tamassaku biha wa 'addu 'alayha bin nawajid. Ka thënë, kush jeton për jush do të vrej shumë për çare mos marrveshje. Prandaj thot kapuni për sunetin tim, rrugën time. Dhe sunetin rrugën e kalifëve të drejtë. Al-khulafa'u ar-rashidin, khalifët e drejtë Abu Bekri, Umeri, Uthmani dhe Aliu. Kjo është periudha e sahabeve, me u kap për rrugën e tyre, dhe thotë ruhuni nga shpiket në fe, se shpiket janë bidat, dhe bidati është humbje. Nëse shpërthejnë luftra mes muslimanve, dhe muslimani nuk e shikon, nuk e dalon dot se cili grup ka drejt dhe cili është nga bim, apo cili për dy grupeve është më afër të vërtetës, nuk arrim e dalu diçka të tillë, është i paqartë, çfarë duhet me bo? Duhet me u larguar, me u distancuar nga grupet muslimane ndër luftuese. Dhe me nejt në shpinë tonë, me ikë në malt, me u marrë me bagti, me u marrë me bujësi, me blektori, me athy tehun shpatës, dhe mos me u përfshi në luftrat që zhvillohen mes muslimanve, që ofse ti nuk e di se kush ka hak për i tyre. Se nëse dihet kush ka hak, përshem prisje muslimanve, ka ushtrin, ndërka që del një person, formon një grup dhe ngre kryje kundër ti. Në këtë rast, lufta me prisin e muslimonve, kundër këti grupi, rebel, kundër ti, quhet gjihad. Pra është që është e tjetër kjo. Edhe lufta në kushte mbrojtje, kur dikush do me të vra, do me të prek nderin, do me të marë pasurin, do me të largu nga feja, dhe skeqat bosh ndryshe, edhe kjo është e ligjëruar, dhe haku këtu shumë i qartë, se po mbron jetën, pasurin, fejën, nderin, nëse në qofë se shpërthe një luft, mes dy kampe muslimanë, dy grupe muslimanë, dhe nuk e di, kush është në të vërtet, apo kush është ma afer të vërtetës, duhet me mos me marë pjesë. Profeti sallallahu aleyhi vësallam ka thënë një hadith, ka thënë se të kunu fitenun, ele thumë të kunu fitenun, el mesh el kaidu fiha khejru min el meshi fiha, o el meshi fiha khejru min el sa'i lejha, fe men kene lehu ibilun fel jelhaq bi ibili, ومن كان له غنم فليلحق بغنمه ومن كان له أرض أو زرع فليلحق بأرضه أو زرعه ثا profeti sallallahu ka tham profeti sallallahu alaihi wasallam do të vini koha thot profeti kur do të ketë fitnë do të ketë razira ai që rri ulur në atë kohë për në shpinën e vet është më i mirë se sa ai që ecën drejt fitnave dhe ai që ecën është më mirë se sa i që ecën nxitimsi. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam udhime, thot kush ka deve, le të shkojnë të merret me deve, mos përfshihet në këtë luftë. Në këtë lloj luftrash. Kush ka bakti, le të shkojnë të merret me bakti. Kush ka bujësi, le të merret me të mbjellat me bujësi. Ky është udhëzimi që ka dhënë i dërguar Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Ku është vetni trazirave? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka përshkruar trazirat. Ka përmendur ca trazira. Na ka dhënë edhe udhëzimin si duhet veprohet. Po ka treguar dhe vendin ku do të shfaqen më së shumti trazirat dhe turbullirat në ummetin Islam. Nga e kanë burimin, nga e kanë vendin. Ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam Rasul kufri nahwel meshrik. Ka thënë koka e kufrit, kreu kufrit është nga ana e lindjes. E kishë për qëllim Irakun, atë zonën e lindjes. Se Iraku bie nga lindja e Medines, nga ana e lindjes, për logoritet nga Medinja.
Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thon në një hadith tjetër: Allahumma barik lana fi shamina wa yamanina. Qalu wa fi najdina ya Rasulullah. Ka thon: O Allah, begatoje Shamin dhe Yemenin. Than: Edhe Nejdin, o i dërguar i Allahut. Profeti tha prap: O Allah, begatoje Shamin dhe Yemenin. Than: Edhe Nejdin. Nejdin është ajo zona e Irakut. Than: Edhe Nejdin, o i dërguar i Allahut. Për së tretë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: O Allah, begatoje Shamin dhe Yemenin. Than: Edhe Nejdin, o i dërguar i Allahut. Profeti sallallahu alaihi wasallam tha: Hunalika zalazilu wal fitan wa minha yatlu qarnu shaytan. Tha: Nejdha do të shfaqen trazirat edhe gjëra tronditse, dhe prej andej e nxjerr kokën, apo anej, do të thonë, do të dal briri i shejtanit. Anej, do të thonë, shejtani do të nxis trazirat dhe fitnet. Ka edhe 5-6 minuta, në rregull. Profeti sallallahu alaihi wasallam na ka treguar në hadith se do të vinë koha kur drejtimin e punëve të muslimanëve do ta marrin njerëz të paaft, njerëz jo të denj. Ebu Hurajra radhiyallahu anhu ka treguar se një herë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po bisedonte me shokët e tij. Dhe vjen një burr, një beduin, dhe thot: Ja Rasulullah, me të saa, tha u i dërguar e Allahut, kur do bëhet kiameti? Profeti vazhdoi bisedën e tij. Disa njerëz thanë: E dëgjoi çfarë tha, po nuk desh me i dhon përgjigje, nuk e pëlqeu pyetjen e tij. Disa të tjerë thanë: Nuk e dëgjoi çfarë tha. Kur mbaroi, profeti sallallahu alaihi wasallam tha: Ku është ai që pyeti për kiametin? Tha: Ja ku jam u i dërguar e Allahut. Profeti sallallahu alaihi wasallam tha: Idha dhuyat al-amanatu fantadhiri as-sa'a. Qala wa kayfa? Profeti sallallahu alaihi wasallam tha: Kur të hum amaneti, atëherë prita se do bëhet kiameti. Tha i dërguar Zoti: Si ka me hum amaneti? Tha: Idha usida al-amru ila ghayri ahli. Tha: Kur punët, drejtimin e punëve ta marrin përsipër njerëz jo të denj, jo të aft, atëherë prit kiametin. Ky hadith tregon se do të vinë njerëz jo të denj, edhe do të marrin pushtetin. Ka thënë profeti në hadith: Nuk ka për të zhduk dynjoja, apo nuk ka për të bëhet kiameti, derisa një i poshtër, biri një të poshtër ti, do të mbretëroj, do të marë pushtetin. Profeti sallallahu alaihi wasallam gjithashtu ka përmendur një hadith se do të vinë prisa të cilve nuk u kthehet fjala. Je të ka hamune finari, të ka humel kirada. E thënë, edhe këto janë ato prisat diktator, qeveritarët diktator, të cilët nuk durojnë t'u kthejnë prapë kush fjalën, t'i kundërshtoj kush. Ka pas dhe ka njerëz të tillë, qeveritarët diktator. Profeti sallallahu alaihi wasallam na ka lajmëruar edhe për prishjen, për përhapjen e pabesisë në hadith. Njerëzit kohën e pejgamberit u bën njerëz besës, njerëz besueshëm, njerëz që ruanin amanetin. Edhe faktikisht kjo është edhe, domethënë, natyra e pastër që duhet të ketë njeriu. Por pastaj profeti sallallahu alaihi wasallam ka treguar dhe për brezat në të cilët do të fshihet amaneti, do të zhduket, dhe do të ketë pak njerëz të cilët e ruajnë amanetin, pak njerëz të besës. I dërguari Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam gjithashtu ne ka folur në hadith për periudhën kur njerëzit e varfër, të zbathur, do të mbretërojnë.
do të garojnë në pallatet e larta. Dhe kjo, të ta përmend hadithin, tregon për një ndryshim të madh. Njerëzit që kanë qenë në fundin e shoqërisë dalin kryet me pasuri dhe me dhe marrin dorë pushtetin. Për një shekull çfarë bën vendin tonë? U bë një rokadë e madhe. Po edhe në vendet arabe vërehet kjo gjë. Kjo ka ndodhur më përpara, por mund ndodhë edhe më pas. Profeti pyetet nga Xhibrili alayhis salam, kur do bëhet kiameti? Dhe i përgjigjet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i pyeturi këtë gjë nuk e di më mirë se sa pyetësi. Pastaj profeti sallallahu alaihi wasallam përmend disa nga shenjat e kiametit. Thot: "En telid al amatu rabbataha wa an tara al hufata al urata al alata ri'a an nasi yatatawaluna fi al bunyan." Kur robresha të lind zotriun ose zojën e saj, dhe kur barit e zbathur, të zhveshur, të garojnë në ndërtesat e larta. Edhe një hadith tjetër, apo si pas vërandet të sjedhë nga Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, profeti sallallahu alaihi wasallam ka përmendur se kur robresha të lind zonjën e saj, dhe kur njerëzit, kur barit të garojnë në ndërtesat e larta, dhe kur njerëzit e zbathur dhe të varfër të marrin dorë pushtetin, kjo është prej shenjave të kiametit. Kur robresha të lind zonjën e saj, çfarë nën kupton ky hadith? Disa dietar thonë se kjo tregon për kundërshtimin e prindërve. Fëmijët kundërshtojnë prindërit e tyre. Një mendim tjetër është se kjo flet për shërimet e shumta dhe për sklavërit, robërit që do të zonë muslimanët, për rjedhoj bashkëtesa me robinjat, për të bëjë që të lindin mjaft fëmijë. Fëmijët që lindin nga bashkëtesa e një burri të lirë me një robinj, lindin të lirë, sigur se dihet, dhe këta kanë pozitat e, edhe pse faktikisht nuk konsiderohet pronar për, nuk konsiderohet një fëmijë i tillë pronar për tamën e tij, por ama, dhe më thënë, për nga mënyra se si sillet, për nga pozita që ka e kështu me, dhe më thënë, mund të shihet si në pozitën e pronarit për ta. Një shpjegim tjetër është se njërës apo fëmijë të lindur nga sklavet, nga robinjat, do të marrin dorë frenat, do të marrin dorë pushtetin. Dhe në faktikisht kjo ka ndodhur më herët, pas njërës të cilët kanë qenë fëmijë robreshash, edhe pasaj kanë marrë në dorë pushtetin. Ta njërës ta më kohë e zonit. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Me që ka dhe një 5 minuta kohë i me të zanë dhe i kametit, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka të reguar në hadith se popujt do t'i mësyn muslimanët nga gjitha anët, ashtu si kurse njësoj si duart që mësyn ushqimin në një tepsi. Ka thënë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në hadithin që transmeton Thaubani radhiyallahu anhu, se te daa alaikum al-umamu kama tadaa al-akalatu ila qas'atiha. Qalu wa awa min qillatin nahnu yawma idhin ya rasulallah. Qala bal antum yawma idhin kathir walakinnakum ghutha'un ka ghutha'il sayl. Ka thënë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, popujt do të mlidhen, do ftojnë njëri tjetrin dhe do të mësyn juve, ashtu sikur se njerëzit që mlidhen, ftojnë njëri tjetrin, mlidhen edhe hanë ushqimin
ushqimin nga një tepsi. Po kështu dhe popujt do të mlidhen edhe do të luftojnë juve. Do të coptojnë vendet islame, do të marrin pasuritë që janë duar të muslimanve. Than, o i dërguar e Allahut, kjo gjë do të ndodhë për shkak se ne jemi pakicë. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam tha jo. Por tha ju do të jeni si shkuma që del mbi ujë. Allahu subhanahu wa ta'ala do ta heqë frikën që ndjejnë qafirat armiqt në zemër për jush, dhe në zemrat tuaja do të hedhë el-wahn, dobësinë. Than ç'është wahni, dobësia i dërguar e Allahut? Thash hubbu dunya wa karahiyatu al-maut, është dashuria për dynjan dhe urrejtja e vdekjes. Dikur qafirat armiqt kishin frikë të madhe për muslimanëve. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka përmendur në hadith se Allahu më ka ndihmuar me frikën në një distancë për një muaj i largë ecje. Qafirave u hynde frika prej pejgamberit dhe ushtrisë tij, prej muslimanëve. Mirë po, situata ndryshon. Dhe kur muslimanët largohen nga feja Allahut, kur nuk e njohin islamin e pastër, atëherë qafirat nuk kanë më frikë prej muslimanëve. Duhet që muslimanët të kthehen në islamin e pastër, të kapen fort për islamin e sakt dhe të pastër, që të përmirësohet gjendja dhe punët të tyre, e ku të përmirësohet gjendja muslimonve, atëherë qafirat kanë më abo hesapin muslimonve dhe kanë me u apas frikën muslimonve. Kush është mundja, ka thënë pejgamberi, dashuria për dynjon dhe urrejtja e vdekjes. Pra në qofë se njërezit punojnë ma shumë për dynjon se sa për ahiret, nëse muslimon të jam përparësi dynjon së kundrejt ahiretit, atëherë do të jenë në përkëmbur, do të jenë nuk mund të fitojnë. Në mënyrë që muslimanët përmirësohen dhe ta marrin veten e të ri më këmbën, duhet që dynjon mos e kenë zemër. Duhet që të jam përparësi ahiretit kundrejt dynjos. Duhet bëhen adhurues të pastër të Allahut dhe jo adhurues të dinarit, dirhemit, parës, lekut, dollarit e kështu me radhë. Një hadith tjetër tregon domethënë se nga erdhi, domethënë kjo përçarje dhe si ndodhi që qafirat mësyn botën islame dhe i coptuan muslimanët, dhe faktikisht kohën tonë kjo gjë, se edhe më herët janë luftuar muslimanët nga tatarët, nga domethënë kryqëzatat, por në kohën tonë u shem khilafeti dhe u coptu bota islame, e u bo shtetet vogla, si që vërehet, edhe në kam sy qafirat nga gjitha anët. Profetën e ka të regu një hadith, thot këshu, ju lutë Allahut subhanahu wa ta'ala, ella juhlika ummeti bisenetin amma, wa ella jusallit alejhim aduan min siwa enfusihim fe jestebiha bejdhatahum. Dhe të lutë Allahu të lartësuar që mos e shkatron të ummetin tim me një thatësirë të përgjithshme, me zi. Dhe e dyta, të mos lëshonte kundër popullit tim një armik i cili do shkatronte pushtetin e tyre dhe do ta shbënte grumbullin xhamatin e tyre. Dhe Allahu i lartësuar më tha, o Muhammed, kur unë vendos për diçka, vendimi im nuk kthehet prapë. Dhe unë ta kam plotësuar kërkesën për ummetin tënd që të mos i shkatroj ata me thatësirë, me zi të përgjithshme që të shuaj ummetin. Mund të ketë thatësirë, zi të pjesshme, po jo të përgjithshme. E dyta, të mos i shkatroj ata me një armik. Mos ulshoj atyre armik që t'i shkatroj, të shbëj shtetin e tyre dhe ta coptoj grumbullin e tyre. Hatta e kune ba'duhum jesbi ba'da o ba'duhum juhliku ba'dan. Por kjo thot, do të vazhdoj për deri sa ata nuk do të robër njëri tjetërën dhe nuk do të luftojnë apo shkatrojnë njëri tjetërën. Ndërsa kur muslimanët luftojnë kundër njëri tjetërit, e të zënë robër njëri tjetërin, atëherë
do më thënë, vjen dënimi nga Allahu dhe Allahu lëshon muslimonve qafirat, edhe qafirat pastaj i poshtrojnë, u marrin pushtetin, u vjedhin pasuritë këtu me radhë, sikur se ka ndodhur në shekullin e kaluar dhe vazhdon të ndodh edhe sot e kësaj dite. Elusallahun që t'i kthejë muslimanët në islamin e pastër. Elusallahun subhanahu wa taala që të më kam muslimanët. Ti poshtroj armiqtë e muslimanëve. Elusallahun që t'i bëj të dobishme këtë gjuhë. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahu shpëlbon të mira.